Mishë të vegjël, ja ku u pamë sërish, për të vazhduar në fakt librin që nisëm dje, Historia Pamarim, e shkrimtarit Michael Ende. Dje ju tregova për Bastianin, i cili në fakt na zbuloi pasionin e ti për librat, edhe që për balë vitrinës e librarisë e Zotit Koreandër, zbuloi librin e librave, që tituloi Historia Pamarim, një libër që s'maron të asnjërë, për që ai nuk e blente dot, sepse nuk ishte lek. Çfarë bëri Bastiani? Se nuk hikte dot që aty. Ai hapi veshët, edhe përgjoj mërmërimën që vazhdonte të depërtonte nga endara e vogël matan. E sa të hapësh e të mbyllësh sytë, po thua e se pa e kuptuar as vetë, ai e rëmbeu librin, e rëmbeu dhe e futi në palto, e shtrëngoi fort, edhe pa bërë as një zhurmë, eci praptas, për nga dera e dyqanit, duke mos janë darë sytë, deri çkës nga ana tjetër. Me kujdes uli dorezën, shmangu tringëllimin e zilkave prej tungji, dhe aq sa të mund të përvidhe në të e hapi, e pastaj avash pa undire mbylli dorezën nga jashtë. Vetëm atëherë e dha vrapit me të katra, librat e shkollës, fletore dhe kutia e penës dhe e lapsave, hovnin e përplaseshin në çantën e tij të shpinës, sipas hapave që hidhte ai. Ndjeu sëmbime në i, nga vrapi, por vrapi nuk e ndali. Shiu i rëshqiste për bifityrë dhe i futej në jak. Të ftohtët dhe lagështia i depërtoni në përpalto, por Bastiani nuk ndjente asgjë nga këto. Ate i kështë zën vapa, po jo vetëm nga të rendurit. Ndërgjegja e ti, e cila që parë në librari, si shte ndjerë fare, tani i që zgjuar, pa pritur e pa kujtuar. Gjitha të arsye që i që ndukur bindëse për ta marë libri, tani s'po janë mbushnin me mëndje, dhe po shkryeshin si njerës prej dëbore në nënfrymën e një dragoj flakë vjellës. A i kishte vjedhur, ishte hajdut. Ajo që kishte bërë madje, ishte më shumë se një vjedhje e rëndomt. Ky libër ishte me siguri i pashoq edhe i pazëvëndsueshëm. Pa tjetër a i do të kishte qenë thesari më i vyer i librashitësit, Zotit Koreandër. Ishte si të vjedhje një violinist i violinën e ti, apo mbretit kurorën. E tek sa rente me të katra, vazhdonte të shtrëngonte libri fort pas vetes, zdonte të humbiste, sa do shtrend që do t'i duhet të paguan të atë veprim. Ai libër ishte gjithshka i mbetej në këtë botë, sepse në shtëpi zdo mend që nuk mund të shkon të dot. U përpush ma djetë të përfyturon të baban, të krinte në dhomën e madhe të pajisur si laborator duke punuar. Rreth i qarti që në shpërndar disa duzina forma shalqie për proteza dhëmbësh, sepse babajti ishte teknik protezash. Po të kthehej tani në shtëpi, babaj do dilte nga laboratori, edhe do t'i thoshte, ka shpejt u ktheve nga shkolla ti? Po, do t'i thoshte Bastiani. Po s'kishe shkollë ti sot? Do t'a pyese ai sërish me atë fytyrën e qetë. Edhe ai e dinte që se gënjente dot, ama as të vërtetën s'mund t'ja thoshte dot të më në asnjë mënyrë. E vetëmja gjë që mund të bënte ishte të ikte sa më larë që të mundej. I atis duhet a merte vesh kur që i biri ishte bërë, hajdut. Edhe ndoshta, aja si kishte për ta vërri që Bastiani nuk ndodhe ma aty. E këj mendim kishte diçka ngushëlluse, prandaj e ndali vrapin, edhe tani Bastiani po çapite nga dalë, ande nga fundi rrugës, kur daloj godinën e shkollës. Pa e kuptuar kështë ta marë rrugën e shkollës. A i rrugit duke si e shkret. Dhe pas çdo hapi që hithe, Bastiani ndjente në fakt se frika po i shtoi gjithmonë më shumë. E kishte frikë shkollën, atë vendin e disfatave të tij të përditshme. Friki kishte dhe mësuesit që qortonin, e jo më prak friki kishte dhe kalamajt e tjerë që talleshin me të. Shkolla gjithmonë i që dukur si një dënim i papërcaktuar me burgim. Por tani tek sa po ecte përgjatë korridoreve të shkollës që shëtinin, teksa heshtja përgjuese e godinës po ja taposte veshët, si me shuka pambuku, edhe teksa më në fund e pa veten mu përballë derës së klasës së tij, e kuptoi se këtë etutje as këtu s'kishte më pun. Fati e kishte dënuar që të ikte. Pra le të ikte një orë më parë. Po ku? Në librat e vet, Bastiani kishte lexuar histori djemsh që pajtoheshin në ndonjë anije edhe niseshin drejt botës së madhe në kërkim të fatit të tyre. Por Sebastianit
se jam bante të bënte diçka të tillë, edhe as që e përfytëronte dot që ndokush mund ta pranonte në ndonjë anije. Përveç kësaj ai si kishte asiden më të vogël, se qysh të shkonte në një port ku ndodheshin anije. Ku të shkonte pra? Edhe Befas ju kujtua vendi i dur, i vetmi vend ku të paktën tani për tani zota kërkonte edhe zota gjente askush. Që ta gjeni këtë vend, duhet ta lexoni vet librin Historia Pambarit.